Vërtet ylli, a mund të jetë afërt shkurtër një lloj kënaqësie, vetkënaqësie e tillë? Dhe më pas, ku të shohem për pasoja që kemi për shumë shpenzime, nuk mund t'i menaxhojmë nështa muajin dhe faktura deri në fund, si mund të ndikoj, mund të kryoj angst, stres? Shiko, knasin mund të shohim në dy perspektiva, për shkakun knasin si mbijetesë dhe knasin e cila i jap një kuptim jetës ose veprimeve ose sjellje që na i bojmë në jetë. Pra, e para është impulsive, do thot ku nxitëm nga instinktet ne, do thot për të mbijetuar dhe normalisht kjo knasi nuk është shumë e gjatë. Ndërsa e dyta, nëse knasia jonë varet mbi një kuptim apo një qëllim të caktuar, atëherë kjo mund të jetë më e gjatë, sepse është mbi bazë të arsyesh më shumë se sa vetë të instinktit. Kështu që ta persona për shembull të cilët kanë vështirësi të tilla normalisht që preferohet që me kërku trajtim sepse në fillim kjo mund të sjellë një lloj kënaqësie, mirë po nëse kjo kënaqësi impulsive do thotë është e vazhdueshme tek ta persona, atëherë kur bëhet një lloj varësie ose një cikël vicioz në të cilin hyjnë, mirë po intensiteti i kënaqësisë fillon me radhë, do thotë se cilën herë bëhet me i dobët ose me i shkurtër tek ta persona. E vërtit, po, sa luan rol mediat sociale sot, se edhe aty ne ndikohemi edhe nga influencerët dhe të tjerët? Shiko, tu ndërhyjnë shumë faktorë të cilët nështë ta duhet studiu të gjithë se cili person si që ka mund t'i koj. Mi për më vija trasha edhe media ose edhe reklama ose marketingu luan një rol shumë të rëndësishëm, sepse gjithmonë marketingjet për shembull që bëhen për produkte të ndryshme në për televizione apo edhe në për billboarde për shembull të cilat i shohim nga jashtë, atëherë shpesh herë kanë tendencën sikur më na ngacmuan në një farë mënyrë ato motive tona të brendshme ose nevoja tona të brendshme që janë nga më të ndryshme. Kështu që ne jemi lehtë të ndikushëm, do thotë nga këta mekanizma psikologjik të cilët ne ndoshta edhe nuk mund t'i kontrollojmë shpesh herë. Shpesh e ndodhë për shembull edhe nga figurat e ndryshme me të cilat e kemi një respekt ose një, si me thonë, një dashuri apo një afeksion me figurat qofshin publike, si artist ose këngëtar ose diçka të tillë, të cilët mund ta bëjnë një reklam të tillë. Shpesh është edhe ajo ideja ose ajo qëllimi për ta arritur atë ndjenjën, do thotë të jesh, ti takosh një niveli të caktuar, një rangu të caktuar, do thotë duke përdorur produktet e ngjashme të cilat i përdor një person ose një person i njohur ose një figurë publike. Kështu që do më thonë gjithmonë ajo tendenca për të qenë në një pikë ose për të përmbush diçka në brendin e tyre, atë ndjenjen e përkatësisë ose atë motivin e përkatësisë, atëherë disa persona mund të shtyjë edhe në këtë drejtim, do thotë mund të jenë si lloj ngasmues ose si lloj shtytës që personat me u ndikun nga këto.